4 shenjat që tregojnë se miqtë që keni pranë janë ziliqarë të fshehtë. Është momenti të jeni sy tek miqtë që ju rrethojnë dhe të zbuloni nëse në mesin tuaj keni miqtë ziliqarë ose jo. 1. Ju bëjnë komplimente false. Tipari kryesor i një njeriu ziliqar është tregojë të kundërtën, dmth, që ai mund të jetë gjithçka por jo ziliqar. Për këtë ju bën shumë komplimente false, thuajse të ezkagjeruara, që siç thot populli, vijnë erë. 2. Përpiqen të zbehin sukseset tuaja. Në qoftë se keni një mik ose mike që vazhdon që thot se gjithçka që keni arritur është fryt i fatit dhe rastisë e jo fal aftësive tuaja, duhet të tregojnë të kujdesshëm pasi mund të keni të bëni me një njerëz ziliqar. Këta të fundit përpiqen të zbehin çdo sukses tuajin dhe nuk ju motivojnë kurrë për projektin e radhës. 3. Përpiqen të ju imitojnë. Një tjetër tipar dalluesi njerëzve ziliqar është kopjimi apo imitimi i ideve, qëndrimeve dhe sjelljeve tuaja. 4. Flasin keq për ty. Ziliqarët, pse duan të dalin hapur, shfrytëzojnë çdo moment për të folur keq për ty pas krave. Nuk është as pak çudi që ta bëjnë këtë edhe me njerëzit tuaj të afërt. Ju lutem që t'i pëlqeni videot tona, të komentoni dhe të abononi kanalin tonë.